Drita Mprifti i emrit të cilit u lakua gjatë deklaratave publike nga kreu i kuventit si personi përfshirë në skenarin Doshi, ka dëshmuar në prokurorinë e krimeve të rënda, por jo si person që ka dijeni mbi rrethanat e ngjarjes, por si një njeri që denoncon tentativën e vrasjes së një deputeti. Deri sot që vi për të denoncuar një vrasje politike ndaj dy deputetëve, kemi ecur shumë mbrapa. Në 2 orë e 20 minuta dëshmi, Prifti tha se ka deklaruar gjithçka di mbi çështjen Doshi, duke qenë i dyti pas tij që deklaron se kjo histori komploti nuk është një film, por një rast i vërtet. Ka pasur një komplot ndaj zotit Tom Doshi, ka pasur një skenar të mirë menduar për të vrarë deputetin Tom Doshi. Nuk më tremb asnjë lloj presioni dhe asnjë lloj denoncimi dhe asnjë lloj kërcënimi që mund të bëjë Ilir Meta apo njerëzit pranë tij. Nëse Mark Froku ka halle të tjera dhe për shkak të këtyre halleve dëshiron mos të tregojë të vërtetën, unë nuk kam ashtu hallesh për njohuritë e mia për gjithë takimet që ka bërë Tom Doshi, Mark Froku, durimi i penduari i kësaj historie të madhe dhe shumë gjëra tjera. Ai përmendi se ndryshe nga deputeti Mark Froku, nuk ndihet i kërcënuar të thotë të vërtetën. Dëshmia e Priftit në prokurori erdhi pas ftesës së organit të akuzës, pas një deklarate që Ilir Meta bëri nga kuvendi. Prifti ishte shprehur publikisht se atentati ndaj Doshit ishte një shenjë hakmarrje për mbështetjen që deputeti i larguar nga Partia Demokratike i kishte dhënë për të publikuar videon e aferës 700.000 eurosh në vitin 2011, e cila solli dhe dorëheqjen e Metës nga posti. Janë taktika që është duke përdor Meta për të fituar të paktën një pjesë të elektoratit, dhe janë taktika që dhe pulat e mia në Koplik i kuptojnë dhe jo më shqiptarët. Një ditë më parë, për këtë çështje dëshmuar në prokurorinë e krimeve të rënda, ish kryeministri Berisha, si dhe deputetët Mark Froku dhe Tom Doshi. Seanca ballafaqimit mes tyre u zhvillua me tone të larta dhe tension, pasi secili prej tyre i ka qëndruar dëshmive të dhëna në hapjen e hetimit. Deputeti Froku, i cili njihet për miqësinë e tij të madhe me deputetin Doshi, ka deklaruar se s'ka asnjë dijeni për një komplot për vrasjen e Tom Doshit, ndërsa ky i fundit pretendon se ai ka sinjalizuar i pari për këtë eliminim.